shi, breshër, borë. Këto janë disa nga dukuritë natyrore që normalisht në momentet të saktuara i presim të bie nga qielli. Por në disa raste të veçanta, ajo që do të bie nga lart, do të jetë e pazakont. Të gjithë kemi dëgjuar për objekte të ndryshme që bie nga qielli. Që nga histori të shkruajtura në përlibrat fetar dhe deri në raste të ndodhura në ditët e sotme, por asnjëherë nuk i kemi dhënë shumë rëndësi. Sot duam të përmbledhim në këtë video çdo rast të tillë dhe të shikojmë ato më me kujdes për të gjetur shkakun pse ndodhin dhe nëse ka ndonjë shpjegim logjik për këto fenomene. Sot do të shikojmë 7 raste shokuese të objekteve që ra nga qielli. Përgatituni të udhtojmë së bashku drejt panjohurës. Le të fillojmë me një fenomen që njihet pak a shumë nga të gjithë dhe besoj se duhet ta dini që bëhet fjalë për shiun e peshqve që bie nga qielli. Ky fenomen, edhe pse i çuditshëm, nuk është dhe aq i pazakontë sa mund të mendoni dhe ka një shpjegim të rëndësishëm shkencor për të. Në zonat bregdetare, moti stuishëm mund të krijojë një burim uji që në fakt mund të thithë jetën detare nga sipërfaqja ujore, siç janë liçenet dhe oqeanet. Era më pas do t'i çojë peshqit larg ujërave, ku ata do të bien duke u rrëzuar në tokë. Është dokumentuar kudo që nga Sri Lanka, në Australi, në Meksik dhe deri vonë në vitin 2017. Ndonjëherë, nëse peshqit janë të ngrënshëm, banorët e zonave të prekura do të festojnë shiun e peshkut si një ndihmë e madhe për ta. Në fakt, në fshatin e vogël të Hondurasit, Joro, feston shiun e peshkut të paktën njëherë në vit. Për disa nga këto zona që të bien peshq nga qielli dhe sidomos ushqim, siç kuptohet, është një dhuratë e çmuar. Pretkosat gjithashtu mund të bëhen viktima të tornadove, duke habitur banorët në tokë kur bie nga qielli në formë shiu. Ka raportime që në lashtësi, por edhe në kohët moderne, të pretkosave dhe dhëzhapave që bie nga qielli. Filozofi lasht grek Heraklitis Lembus shkroi për rastet kur në Paeonia dhe në Dardani ran aq shumë pretkosa nga qielli, saqë shtëpitë dhe rrugët ishin plot me to. Në vitin 2005, banorët e Odzazit në Serbi pan mira pretkosa të vogla të binin nga rrjetet stuhisë. Megjithëse ndonjëherë rënja nga lartësia do t'i vrasë këto gjallësa, herë të tjera ato të mbijetojnë në habitatin e tyre të ri. Në Serbi për shembull, fshatarët raportuan se pretkosat që ra nga qielli thjesht ikën për të kërkuar sipërfaqe me ujë. Imagjinoni, jeni duke udhëtuar me makinën tuaj dhe paprit masmira me rimanga bie nga qielli si shi. Pikërisht kjo i ndodhi Eric Rice, 20 vjeçari që isha i tij në profesion, nga San Antonio da Platina, një qytet rreth 250 km në perëndim të Sao Paulos. Rice, i cili ishte kameraman i dasmës së mikut të tij, kishte pajisjet e duhura për të filmuar këtë skenë me merimangat që bie nga qielli, të cilën ai më pas e postoi në YouTube. Kjo video u bë tepër e shikuar për një kohë të shkurtër. Ndërsa shiu me merimangave ngjason si një skenë filmi horror nga Hitchcock, është një fenomen që në fakt nuk është i pazakontë. Sipas biologës Martha Fisher nga Universiteti Papnor Katolik i Paranës, merimanga Anelosimus eximus, e cila ka madhësinë e një gome lapsi, zakonisht varet në pemë dhe mund të krijojë rrjeta deri në 65 metra të larta, të cilat përdoren për të kapur insektet. Nëse fryjnë nëra të forta, rrita mund të shkëputet duke i dërguar merimanga të lartë, të cilat do të dukeshin sikur po binin në formë shiu nga qielli. Kjo është pikërisht ajo që pa Reis dhe u bë dëshmitar i këtij fenomeni. Ja pra edhe një vend në të cilin duhet të qëndrojmë sa më larg. Në 3 mars të vitit 1876, në qytetin e vogël Kentucky të Olympia Springs, fillojnë të binte shimishi. Për të qenë të sakt, mishi i cili kishte për masat 5 deri në 10 cm, duke se ishte mish viçi. Ky shi i pazakont po binte në oborrin e shtëpisë së Allen Crouch. Sidoqoftë, u verifikua pasi dy burrat guxuan të provonin mishin dhe sipas tyre, më shumë shija ngjasonte me mishin e deles ose të drerit sesa me mish viçi. Pas një ekzaminimi mjekësor nga një kompani laboratorike e Britanisë së Madhe, u vërtetua se mishi në fakt ishte nga indet e mushkrive të një kali ose të një foshnje njerëzore. Me sa duket të kuajt dhe të foshnjat njerëzore, struktura e mushkrive është shumë e ngjashme. Për sa i përket asaj se si ndodhi e gjitha kjo, teoria më e mundshme e dhënë është se një tufë e madhe skifterësh supozohet se kishin ngrënë kuaj të ngordhur dhe kur njëri prej tyre, si të thuash, voli ushqimin, më pas të gjithë skifterët e tjerë, me sa duket ndoqën shembullin e tij dhe bën të njëjtën gjë. Në 4 mars të vitit 2001, në Akademinë Galaxies në Mbretërinë e Bashkuar, David Crichton stërviste lojtarët e moshave të vogla në futboll, kur papritmas u goditën me 10 krimbra toke që dukej sikur binin si shi nga qielli. Të tronditur nga kjo skenë, disa fëmijë filluan të qeshnin, ndërsa të tjerët u përpoqën të fshiheshin. Ndërkohë Crichton mori disa grushta krimbash si dëshmi të ngjarjes. Pasi mbaroi gjitha kjo, Crichton foli me kolegët e tij të shkencës për të përcaktuar një shkak. Por asnjëri prej tyre nuk kishte një shpjegim për të.
Një mësues mendoi se ishte një fenomen i çuditshëm i modit, por kjo ndodhi në një ditë me diell dhe rrezon këtë tezë. Crichton gjithashtu vuri në dukje se studentët ishin larg çdo ndërtese, kështu që nuk mund të ishte ndonjë shaka e shokëve të tyre. Tani, ndërsa nuk ka një shpjegim të qartë për këtë dukuri, modi ishte fajtor për shiun e krimbave që goditi një grua në qytetin Jennings në Louisiana në vitin 2007. Eleanor Bill po ecte në rrugë për në punë, kur papritmas rambi të disa tufa të mëdha krimbash. Meqense Louisiana është e prirur ndaj tornadove të papritura dhe stuive të shiut, besohet se atë ditë u lokalizua një tornado disa kilometra larg, e cila i ngriti krimbat lart dhe i hodhi sipër gruas. Steve Hornsby nga Dorset e Britanisë së Madhe u befasua kur gjeti topa me material gelatinos blu që binin në tokë gjatë një stuje breshri. Duke qenë i pasigurt se çfarë ishin këto topa me përmasa 3 cm, ai mblodhi disa dhe i futi në frigorifer për t'i mbajtur për sutime të mëtejshme. Kjo u vërtetua se nuk ishte nevojshme, pasi ato nuk shkrieshin në temperaturën e dhomës. Studiuesit menduan se ndoshta topat blu të xhelit ishin në të vërtetë vezë nga një lloj krijese ujore dhe se ato ishin transportuar në qiell nga zogjt. Sidoqoftë, testimet e mëvonshme zbuluan se topat ishin në të vërtetë poliakrilat natriumi, e cila është një substancë që përdoret në gjëra të tilla si dhepër vazo lulesh ose pampersa që përdorin bebet. Pyetja e vërtetë në lidhje me këto topa në trajt xheli është se si u shfaqën në oborrin e këtij burri. A ranë me të vërtetë këto topa nga qielli? Në të vërtetë, kanë ndodhur gjëra akoma dhe më të çuditshme. Apo mbase shkrirja e akullit nga stuja e breshërit bëri që kristalet ekzistuese të zgjerohen me shpejtësi? Askush nuk e di me siguri dhe ky incident është ende në hetim. Në vitin 2008, banorët e qytetit të vogël La Sierra Choco në Kolumbi pohuan se në komunitetin e tyre të vogël filloi të binte shigjaku, kur një bakteriolog nga një qytet tjetër testoi një mosër të substancës, ajo vërtet u vërtetua si gjak. Nga ana e tij, Johnny Milton Cordoba, që ishte prift i qytetit, pohoi se kjo ishte një shenjë nga Zoti se njerëzit duhet të ndryshojnë mënyrat e tyre të jetuarit, të mbushura me ligësi, duke si një pjesë filmi horror, por nuk është era e parë që ka rënë shigjaku. Zamora, një qytet në pjesën veri perëndimore të Spanjës, është një tjetër vendodhje ku ka rënë shigjaku, ose të paktën një substancë lëngshme e kuqe që ran nga qielli dhe ngjasonte me gjakun. Kjo bëri që banorët e Zamorës të bënin supozime për prejardhjen e tyre. Vërtetohet se të tilla rreshtje të kuqe janë të rësisht natyrale. Ngjyra e kuqe vjen nga një mikroalgë gjelbërt që merr ngjyrë të kuqërrëmt kur është në gjendje stresi. Shkencëtarët besojnë se sporet e tyre u bllokuan tek rreth e shiut. Më e çuditshme është se këto mikrogjallësa nuk e kanë habitatin e tyre në Spanjë. Sa ka shkencëtarët janë pa konfuz se si udhëtuan për të përfunduar me qytetin e Zamorës. Ndërkohë fakti që në të vërtetë nuk është gjak, është disi ngushëlluese. Por pamja që ti jep kur e shikon, është mjaft shqetësuese. Për sa i përket asaj që ndodhi në qytetin kolumbian, dhe ai që ra nga qielli ishte në të vërtetë gjak, kjo është diçka që mund të bëjmë vetëm supozime.